Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve, mirë se u gjej, kudo ku jeni duke pushuar sot në këtë të shtun. E në fakt, ne sot do të flasim në fakt për punën. Në këtë ditë pushimi do t'ja dedikojmë temën pikërisht profesioneve. Profesioneve i kemi zgjetur secili prej nesh dhe panelistët në fakt që do të vinë më pas i takojmë profesioneve të ndryshme dhe me eksperiencat e tyre me siguri do të na rrëfejnë momentet më të vështira dhe ato më të bukura të profesionit, por mbi gjitha edhe pse kanë zgjedhur pikërisht profesionin që kanë. Kështu që tema do të jetë shumë interesante sepse secili ka historinë e vet për të ndarë me ne. Kështu që do të jetë një pasdite shumë e bukur dhe këndshme kaluar në shoqërinë e të ftuarve tan sot. Pa u burkon dua ti pres në studio. E para që vjen, ajo është në profesion ginekologe, vjen Eda Bylykbashi, e presim. Eda, mirë se erdhe dashur. Faleminderit. Nice. Një nga ginekologët më të mira që kemi. Faleminderit që je këtu. Vazhdojmë me një tjetër të ftuar. Ajo është gjithashtu një avokate shumë e suksesshme, Margarita Kola, e presim. Kuqje të pangatrueshme, ha? Duke sikur të identifikojnë flokët e kuqje tashmë. Falenderoj që je këtu. Presim, ai është në profesion futbollist me skuadrën e Flamurtarit në pozicionin mbrojtës, aktualisht i flasim. Ditmir Bica, je presim. Ditmir, mirë se erdhe. Falenderoj që je këtu. Do ftoj të ulesh. Vazhdojmë presim. Ajo është balerin, madje është prima balerine e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, Adela Muçollari, e presim. Faleminderit që je këtu. Si po shumë në formë, shumë bukur, të ftoj të ulesh. Dhe i ftuari i fundit që na bashkohet në panel është në profesion shef kuzhine, Alfred Marku, e presim. Ej Alfred, mirëseerdhe. Si je? E gjithmonë kënaqësi sa herë vi këtu. Falenderoj që je këtu dhe të ftoj të ulesh. Ulemi të gjithë bashk. Janë profesione nga më të ndryshmet, profesionet e të ftuarve tanë. Sot i munduar të bëjmë një miksim të këndshëm, por së pari le ta nisim fillimisht me vokset që kemi përgatitur, të cilëve gjithashtu kemi drejtuar të njëjtën pyetje në lidhje me profesionin e tyre, atë që kanë dhe pse kanë zgjedhur pikërisht të jenë të tillë. Le të dëgjojmë përgjigjet e kthehemi studio. Çfarë profesioni keni? Punoj në social. Ne kemi zgjedhur vetë, patjetër. Patjetër shumë e lumtur. Dhe uroj suksese gjithë punojtëve social. Unë jam teknik ndërtimi. Ndërtimi është më vështirë dhe ka qenë puna më papaguar. Unë punoj në një drejtore. Lodhja fizike normal. Punon shumë, merr pak. Gjendja ekonomike është shumë e vështirë. Unë kam punuar në shtet, në dy raporte ushtarake me mekanikën deri në 45 vjet ose nëna hoqën. Kam 4 vjet e gjysmë kam dhënë pension. Ja, jura 15 vjet në punë. Edhe atje kam sa çdo gjë. Pasioni im është puna dhe ecja në biçikletë. Po kam punuar pak kohë në radio. Punë të ndryshme. Gjithë profesionin kam pas. Eskalatoris, kasap, kasapliku, më ishte që më eron, e a kishtë brez mas brezi. Unë punoj privat. E kemi zjedhur vetë, që jam shumë e knaqër, s'kam pjanë. Kam punu 3 vjetë minje, kaqë. Të kaqë e vërshisë më të mbaja. Pas e punë, vjeram që jam punë më të mija. Një supermarket. Kam pas punuar sistemuese. Vështirësimi më madh ishte në komunikimin, nuk komunikoja me pjesëtarët e tjerë të punës. Ky ishte materiali. Profesorët janë nga më të ndryshmet, si që është edhe paneli ju sot, kështu që pyetja më e parë që mund të drejtojmë më pikërisht kjo, pse kanë zgjedhur profesionin që kanë, kështu që Eda, ti si u bëre ginekologe? Pse vendose pikërisht të marrësh edhe këtë lloj specializimi në mjekësi? Se ju keni që bëni 5 vite studime? Në fillim 6 vjet. Në fillim si u bëra doktoresh dhe pastaj si u bëra ginekologe. Unë në përgjithësi jam tipi ndjeshëm rutin dhe kam atë pjesën që dua të jem prezent gjithmonë në hallet e njerëzve, dua të ndihmoj. Dhe kush më mirë se një mjek mund të jetë prezent kur një njeri ka nevojë. Biles, unë kam filluar studimet në mjekësi në 91-shin dhe ne kemi qenë brezi i parë që mjekësia filloi 6 vjet. Dhe që ishim me konkurs, pra të gjithve u a jep të degën komiteti në atë kohë, kurse mjekësia ishte viti parë që ne bëm konkursin. Dhe pritit ma më thani, je sigur që do veshë mjekësi, sepse konkursi kishte dhe ato sikletet e veta, me gjitha të mbaroj mjekësia, 6 vjetë, lodhje pa fund, që normalisht të gjithë e dim se sa e vështirësht jeshtë student mjekësie, pas e rdi punat e ginekologia. Lindja jetës është gjë më e bukur që normalisht mund të përjetoj një njeri. Ajo qara e parë e bebit është, nuk di të them, është magji. Dhe normalisht është, do të thonë, kur ne bënë
ciklin e ginekologjisë, sepse institutet mjekësie kur është në fakultet bën ciklet e veta të ndara dhe sigurisht aty është momenti që ti përveç se mëson edhe fillon të dashurohesh me profesionin. Dhe sigurisht ajo mua më dha më la goxha impresion. Dhe mos të lë dhe pa thon pastaj që un aty gjeta te burrin e jetës, doktori Lir që ishim shoq. Që kam po ginekolog, po jemi njohur në maternitet. Po pra ja vlejti, ja vlejti tamam. E bukur, mirë, dalim tek Adela si balerin. Ndryshe nga profesionet e tjera, të cilët janë më të pjekur në moshë dhe le të themi ja zgjidhje më personale, nga një për balerinën vendosi dhe prindërit. Po, sepse duke qenë se jemi shumë të vegjël edhe është nis ai drejtimi i parë. Edhe ti fillon pastaj krijohesh edhe me atë fantazinë, edhe me atë dëshirën, edhe me atë pasionin, por unë mendoj që sidomos për baletin është ka të bëj shumë talenti. Edhe si profesion un do ta zgjidhja në çfarë do lloj momenti, sepse është një profesion që unë e dashuroj. Baleti ka një disiplinë të jashtëzakonshme, ka një dashuri shumë të madhe, ka një satisfaksion shumë të bukur. Edhe mjafton unë të mendoj vetëm në momentin që unë mbaroj shfaqjet, kam një publik përpara që më duar trukit, mendoj që ja ka vlerësuar gjithë puna që unë kam nisur këtë rrugtim dhe në fund të ditës jam krenare për atë që kam zgjedhur që e vogël. Pra, nëse do të kishe një mundësi të dytë edhe do të rezidhje, pra do të bëje shkollën e mesme, ta kishe këtë hapësirë, edhe të vendosje pikërisht në këtë moshë për profesionin tënd, do kishe zgjedhur sërish baletin? Pra, imagjinojmë nëse baleti mund të fillonte në atë. Unë mendoj që kam lindur për të qenë ajo skena, do ta zgjidhja sërish dhe do ta vazhdoj ta shijoj atë skenën deri në maksimum. E në fakt e bërë mirë, sepse ja, ne kemi fituar një prima balerin praktikisht në Teatrin e Operës dhe Baletit, që e ka vlejtur. Mirë, me kuzhinën si kemi marrëdhëniet, Alfred, pa diskutim të shkëlqyera për gjithë ata që kanë provuar kuzhinën tënde, po ti si u bëre shef? Unë besoj njeriu paska vetëm një moment jetës vetë që mund të vendos. Ne nuk mund të vendosim për dje, që është një ditë që ka kalu, që nuk mund të vendosim për nesër sepse do vi se nuk është në dorën tonë, por ne kemi mundësi të shfrytëzojmë momentin e kohës. Unë besoj... Po, duke edhe life coach rrugës më duke mua. Jo, kjo është vërteta, realisht. Unë thjesht shfrytëzova momentin. Si gjithë imigrantë që unë jam një frut i Italisë, atje emigrova në moshën 15 vjetë, fitova duke la pjata dhe shfrytëzova që kisha. Dhe kam zbulu që se në qofë se ne e ushtrojmë profesionin tonë në mënyrë arti, fillojmë e korrim ato sodisfacionin, se në atë moment që ti korë sodisfacionin me të parë, ajo bëhet njëzës e një motor shumë i madhë dhe një magnet. Pra të letimi të da një rasësisht një përmet tjilë. Rasësisht, rasësisht. Pra ndaj e thashe të të parem, se ka qenë tjesht një rasi dhe unë e kapa. Dhe gjithë shpirtin të nda, aty fillon pasaj. E jep gjdo sekund, edhe e gjatë që diqme, rreqeta funit që kam bërë, ishte dje, ishte duke bërë dush. Dhe kisha bërë të ravioli me luledele dhe po menosha si do të shërbej, si do të shërbej, kisha dy ditë se që po menosham, shko bërë dush dhe rash poshtë dhe vërë. E si e shërbeve? Kryove një recetër, në ka patojo. Me peshqirë. Margarita, ti e një avokate, e shumë e pasionuar edhe ti profesionin tënë. Unë faktikisht kam pak të ndryshme histori e profesionin tim. Unë kam studuar në degën e parë fizikë. Vërtet? E kam zgjedhur fizikën. Dhe ne kem baruar një fakultet? Unë kam baruar fakultetin e parë për fizikë dhe kam fituar në vitin që kam kërkuar fizikën, kam fituar olimpiadën e fizikës në rang kombëtar dhe kam qënë vazhdimisht të apasionuar pas shkencave të cilët e kisha një pasion. Pas i studiova fizikë, kam punuar disa vite me fizikën dhe isha duke punuar ndërko me një projekt i cili kishte lidhje me fizikën, por ishte një projekt ndërkomtar. Dhe gjithë kontratat që duhet bëja, sepse isha drejtoria e programit, kishin lidhje me ligjin. Dhe fillova të kuptoja për ligjin, por si ta kuptoj se kisha frikë të hidhja ato firmat, se do mbaja përgjësi për firmat të hidhja, dhe fillova për studiuar ligjë. Unë punoja me një projekt ndërkombëtar, ata më mësuan që unë të shkoja dhe të studioja ligjë, dhe aty jam dashuruar me ligjin, sepse e pash që fizika ndihmon të jashtëzakonisht ligjin në analizën ligjore që duhet bëhet. Dhe aty kuptova, sepse në Amerikë,
kush studion ligj duhet patjetër përpara se studioj ligj të bëj një shkencë eksakte, mund të jetë biologji ose matematik ose fizik, sepse të ndihmon shumë në logjikën ligjore. Dhe tashmë nuk e mendoj më veten pa të lidhur me ligjin, sepse më shkon edhe në karakter. Unë jam njëri që dua ta marra të fitore një çik me mund, kështu, të vrapoj dhe kur e arri pastaj mund të derdhë edhe 2 pika lot, por është ajo që faleminderit që e zgjodha nga fizika. Je kënaqur, je kënaqur. Dhe i kam të dyja dashurit brenda vetes, dhe fizikën edhe ligjin. Se dinim këtë fizikë, sa që ti që ke dhe një fizikante, mund t'ishe bërë një shkencëtare. Po, unë kam pasur pasion fizikën bërthamore, dhe kryesisht ka qenë për mua trupat e ngurt, ka qenë pasioni im. Në qoftë se unë do t'isha në një moment të më vonshëm në Shqipëri, ku rrugët do ishin më të hapura, pa tjetër që do të studioja në fizikën e trupit ngurt. Shumë interesante. Ditmar, ti ke zgjedhur sportin, futbollin. Po, paga shumë edhe ne si puna e balerinëve, do thoja. Që herët, që herët, që 7 vjeç. Gjithmonë me to, shokët e lagjes, që më lidheshim si fëmi, mbas topit. E kam pas pasion që i vogël, por njëkohësisht e kam pas edhe talent. Kështu që pasionin ku ndërthurë me talentin, gjithmonë do thotë që të hedhësh përpara në karrierë. Kështu që pra ti fillove të luash për kënaqësi me shokët, të kohën e lirë. Po, fillimisht kam lagje, le të themi. Lagje me shokët. Dhe aty dhe shenjat e para që kishe talent. Po, aty më thonë jam regjistruar pasaj me profesor, më thonë të kanë qenë pak a shumë si klasë sportive atëherë. Po, a, në klasë sportive. Po, edhe trajneri atëherë më tha që do ecë përpara, ke talent dhe pastaj fillova. Vazhdo merru me. Përkushtova shumë, përkushtova shumë sportit. Më kthye në dashuri, nuk kthye me dashuri futbolli sepse edhe kur shkoja në shkollë, gjithmonë më shikonin kështu më thonë që ha mos e ky sportisti, pak a shumë e ndjeja vetëm mirë, e ndjeja vetëm mirë sepse edhe profesorët, edhe mësuesit më thonë më shikonin okay se kësaj radhe, më thonë, sportisti, pak a shumë, je ishe pak si privilegjuar, më thonë. Edhe kalova në stadin e pastaj në profesionistit, kështu që filloj pastaj më këtu në profesion, edhe sot e kësaj dite jam në të profesion. Pasion dhe profesion, dhe në fakt, është ajo shpreja që besoj e keni të gjuar, po që jam kurios dhe të di dhe me ndimin tuaj, po besoj që pijim dhe akor, zidhje profesion që të pëlqen, dhe ti nuk do të punosh gjithë jetën tënde. A ndjeni të lodhur nga puna që keni bërgja gjithë për viteve? Ke lodhje fizike, Rudina, po flasë për profesionin tënë, por në fund të ditës ku shikon që ti ke ndimuar dikë, ti ke lindur jetë të re, ke shpëtuar jetën e dikujt, i ke këthyër buzëqeshin një familjari, kënaqet një fëmise i vete, motra po vlajnë në shtëpi, pra janë kaj shumë element të bukur gjatë ditës, sa ti thuaj, fundit unë lodha, po ja vlejti, sepse u gëzuan ca njerës, shpëtova ca njerës. Sigurisht që të gjitha janë kosto fizike për neve, me gjitha të, ne vazhdojmë të bëjmë punës dhe ka pasion. Dhe është ajo që juve thatë, po që se ka pasion njëri u e haron edhe me njëherë. Pra është i puna e dhimbjeve dhe lindje, se në momentin që lindë, baby harrojë gjithë shka. Po, ka mama shuar. Besoj edhe lojë e një profesionit të kësa natyre, kur ti e do, kënajësia që merë, e vërtetës, kënajësia pasaj bënd të fashit e qëfar do lojgje dhe ti thuaj, në fund fare ja dola, bënd ditë shka të mirë që këshu shofim për para. Jam... Je dakord, Margarita. Jam plotësisht dakord me Steve Jobsin, biles unë e praktikoj këtë gjë, unë saherë që arri një fitore ligjore, me njëherë kush më njef shikon një poezi e cila është metafizike që ka element të fizikës. Pra, atë kënaqësinë e shpreh në përmjet një poezie, por që gjithmonë lidhet me fizikën. Pra, unë e kam brenda. Shpejt do të dalë me një libër, po... Po në habit sot, po në habit, surprizët tëra e gjitha, po shkruaj dhe poezi do me thënë. Shkruaj. Qëfar të frimzon për poezit e tua, të frimzon yjet apo dramat njërzore? Faktikisht më frimzojmë dramat njërzore, por ajo që ndosë në poezin time që më bëjnë edhe pyetje të tjerë, është që unë shpesh e pasqyroj atë njerëzoren e kthej në metafizike. Sepse shpesh më bëhet ajo pyetja që në pamjet parë shkencat eksakte nuk kanë lidhje me ligjin, në fakt kanë shumë lidhje me ligjin, siç e thash pak më përpara, ne kemi një rregullsi dhe në jetën shoqërore, e cila i përngjan rregullsisë në jetën e shkencave, nëse do ta quaja kështu, në jetën e materies, në fush, në materie, edhe ne ashtu sillemi.
Dhe ne elektronet e lirë materi jemi, jemi nga materia. Kështu që mua kjo më jep kënaqësi dhe e dua aq shumë profesionin që bëj tani sa çdo fitore unë e kthej në një poezi. Ja, dhe me kurios kur ta kesh gati librin me poezi, do të vish ne prezantosh këtu në studio. Shumë kënaqësi. Kjo studio është shumë e ngrohtë për mua. Falenderoj, falenderoj. Alfred, momenti më i vështirë në punën tënde, cili ka qenë? Ba, po ka shumë. Unë besoj kush, se cili prej nesh që ushtron një profesion është një adrenalin, edhe kur hasim këto problemet, se ne duhet i zidhim, dhe në atë moment si zidhim, ose arrim një rezultat final, që është i bukur dhe del, për shumë unë në fushën time, dal më sal, jam për të më futesh në kuzhinë dhe të më shikosh, se në momentin e shpërndarje të tyres, njëkë dhe gjithë proceseve të punës, jam njëri shumë serios. E gjithë më thojnë, Fredo, kur shikojnë për televizor, duke është simpatik, po këtu më kuzhinë, nuk je shumë. Dhe, puna, se në atë moment, se del, fillon drejka po darka, dhe del më sal, dhe fillon e merat të sodisfacionin, e rikë thesh më kuzhinë, me një busqeshe, thonë që pa dhe ti. Shiko, skena që kemi parë në për filma, se ajo pjesa kuzhinës ku shefi drejton janë të frikshme, mënyra si përtasin shefat aty, asistentëve të vetë, është e të mërshme. Sepse... Do të ashtu edhe në kuzhinën të ndetë madhe, në restorantët të tu? Jo, sepse ne kemi një punë shumë dinamike. Edhe se në bë, ose me mirë të thëmë që është një punë ushtarake, do të kesh shumë i prerë në gjanët që në detyrat që jep, dhe nuk do të kesh asë një loj zhurme si kur fletë, do të një gjosh vetëm një komandë, ose një përgjigje, po shef, ose të thoj pasaj me vonë, shef mbarova. Edhe zhë gjanët do të mbyllet aty, se në të moment që ti dhe gjanë njështë që mund të flasin, ose bëjnë diskutime, kjo është merë, pasaj aty rikëthe eshtë me të bërtit me i dhe Mirë, Adela, si balerin, besoj, momentet vështira nuk e di, vetëm ato që dalin jashtë skenarit koreografik, të venduar, apo qëfar mund të ketë ndodhur për shumull në profesionin tëndë? Jo, dhe ne balerinët kemi momente shumë vështira, sepse mund të jenë dëmtime që neve kemi, që atë performansave, edhe ai dëmtimi mund të jetë vërtet një dhimbje shumë e madhe që ti nuk duhet ta reflektosh në publik, por çdo gjë duhet të vazhdoj, shfaqja duhet të vazhdojë normalisht. Ka ndodhur ty diçka e tillë? Po, kam pasur disa dëmtime, madje që kam pasur dhe në skenë, mund të veçoj një që kam qenë në Itali, ku jam dëmtuar, madje jam qartë të pjesa e vetullës, dhe vazhdova, ndërko që isha dëmtuar realisht, dhe ishte një moment që ti duhet marrësh një vendim në sekundë, o duhet vazhdosh, ose duhet dalësh jashtë kuindave. Edhe pikërisht ai ka qenë një moment shumë i vështirë, në cilën unë e përfundova shfaqjen, sepse dhe realisht nuk e kuptova se çfarë më kishte ndodhur në moment, sepse askush nuk mund ta perceptojë në qindën e sekondit. Vazhdova shfaqen dhe shikoja vetëm Angelon, gjysmën time, që më thonë dhe vetëm Eja, dil, dhe ka momentet vështira, balerinat kanë shumë momentet vështira, ka tërheqë ligamente, që neve kërcejme dhe ma to dhimbjet, pa marësi se publiku shikon atë shfaqen perfekte. Baleti është një sakrifis në vetë vete, dhe unë them që në momentin çdo profesion ka vështirësite, por duhet ta dashurosh. Dhe me thënë, ti jesh një prima balerin, vërtej duhet ta dashurosh aj shumë, sa ti suporton çdo vështirësi tjetër, edhe vazhdon rrugtimin tënd. Ditmar, ti duke qenë në pozicionin mbrojtës, në momentin që skuadra pson një gol, sa ndihet keq edhe mbrojtësi, se duket sikur gjithë pesha e bie portierit. Por mbrojtësi veta mban ndonjë përgjegjësi, e ndjen veten, ë? Apo jo, e kave shumë bukur këtë pjesën e mbrojtësit, sepse vetë fjala mbrojtës do thotë që kur person ekipi gol direkt drejtohet, të gjithë gjisi nga mbrojtësit. Kështu që pak a shumë ne jemi ato të kryzuar në të rase, me gjitha të unë gjithmonë kam rritë me ekipe jashtë zakonin shumë të mira dhe gjithmonë kemi qenë në majnë e futbolit qipar. Do me thënë, kush kryzohet më shumë, rojtësia po portieri kur pësot goli? Portieri si fundit. Portieri si fundit? Portieri, me thënë, fajnë e ka i fundit portieri. Gjithmonë në kam kryesor dhe kanë rojtës. Rojtësit, oke. Rojtësit kanë dëtyrën kryesore. Do thoja që ka shumë kritika, me gjitha të kritikat gjithmonë bëjnë mirë, bëjnë të jesh akoma më i fortë, futbolli, jo vetëm futbolli, por çdo profesion, në momentin që ti merr kritika, nuk do t'i marrësh me inatë, do t'i marrësh që ti përmirësohesh dhe zhvillohesh akoma më shumë profesion. Kështu që ka pasur, i kam mirëpritur, jam servitur, kam ulur kokën dhe në fund të sezonit kam shkuar atje tek medalja, kam gjetur edhe trofeun. Kështu që momentet vështirë ka pas shumë, dy kam pas. Po momenti më i suksesshëm pastaj? Apo po tregoje historinë e momentit më të vështirë? Po, në qenë se jemi këtu,
Momenti parë ka qenë kur më shofru një kontratë në Bulgari në moshën 19 vjeçare, ka qenë një pas me vetën, sepse po flasim për vitin 2008, në atë kohë dhe liberalizimi i vizave nuk kishte, ishte shumë e vështirë të arritet merë një vizë, shkojë në Bulgari, kam ndenjë një muaj në provë, pa ka shumë më shtafruar një provë, dhe në fund fare kam fituar kontratën me një ekip të Superligës Bulgare, që ka ishte, do thoja, një ndërgëzimet më të mëdha të karierës time. Dhe kjo ka qenë një moment shumë i vështirë, sepse një muaj kam qenë në një stres shumë të madhë. Stërvitje, shikimin nga stafi, trajnerat, tifozi, angst, si u paraqitet, si nuk u paraqitet. Kurse momentet dytë ka qenë para 3 vitesh, ku theva kaviljen, stopova 6 muaj, dhe paga shumë të gjithë thonin, më mirë leje fare futbolin, se që të dojë o këshu, po që gjitha forca u riktheva dhe herë dhe e kalohet. Me që përmendëm momentet e vështira, në fakt shkurtimisht do doja edhe nga avokatja dhe ginekologja, sepse ju duhet keni pasur goxha histori të forta për të përballuar. Dhe unë që mendoja se ne lodheshi më shumë nga të gjithë, po me sa po dëgjoj të gjithë kanë afallet e tyre. Ideja është kjo, Rudin, që në mjekësi problemet, do të thonë edhe gjërat e bukura dhe gjërat që normalisht na mërzisin nuk varen vetëm nga puna jonë. Sepse ne varemi nga duart tona, nga mendja jonë, po varemi edhe nga stadi apo nga situacioni që na vjen pacienti. Moment shumë i bukur për mua ka qenë një paciente që kishte bërë shumë aborte të një pacientshme spontane dhe në fund u bën nën. Dhe normalisht jam moment i vështirë që nuk është një, janë disa. Janë momentet kur pacienti vjen për një ekzaminim rutin ose për dhimbje të lehta, sepse ne nuk merrem vetëm me lindjet. Ginekologjia është fushë që trajtojnë komplet patologjitë e traktit riprodhues. Dhe kur vjen pacienti me një ankesë të lehtë që nuk e kam marrë fare në konsiderat, dhe ti i thuaj më fal se keni kancer. Dhe kjo është pjesë shumë e dhimbshme dhe i thuaj që shiko, do bëjmë këtë, do bëjmë atë dhe ti bëhesh pjesë me hallin e ti. Pra janë momente që nuk varen thjesht nga dora jonë. Sigurisht pas të e rastet, kërë vim në salë të operacionit, urgjensat, hemoragjit, problemet që kryohen, angthi, stresi, vrapi që bëjmë për tyrë në salë të operacionit për dëndimin e partë, të janë elemente që kanë adrenalinën, dhe ne kemi një shpreje me njëri tjetër si kolegë, themi, s'ka problem, do vrapojmë, do gëzojmë, do hidërojmë, po edhim që do vdesim shpejt, sepse jetë gjatësia e mjekve kam përshtypje që nuk shumë e gjatë. Ne që mërë me kirurgji është profesion që mbarë shumë stres, ashtu si që ka shumë gëzim, mbarë dhe shumë stres me vete. Me qëta të prapë në vazhdojmë të abëm dhe prapë vazhdojmë të vrapojmë rutinë. Nuk e di se qëfar në mbanë, ka që tonë të poshë pasionit. Margarita? Unë kam një moment, ka disa momentet vështira, po këtë do të ndaj për herë të parë në këtë studio. Do shta dhe familia ime që e gjonë, do shqetsohet, sepse nuk ua kam thënë asë njëherë. Para pak është një i dënuar me burgim të përjetëshëm. Unë broja viktimën, e cila kështë vdekur në duart e ti dhe ishte coptuar. A i kështë problemet të tipit me ndorë, mu kërcunohë në salën e gjyqit dhe më thotë që ki e dënuar si mua me burgim të përjetëshëm. Edhe e mbas një jave të asaj, më mbrit një letër nga një kushurir i ti, ku a i shkruan dhe thotë që nëse do i di do dalë jashtë këti burgu, ty do të vrasë. Unë kam busqeshur e kam marrë atë letrë, nuk e kam të reguar asë njërë familjarëve të mi, kjo është hera e parë, që po e ndaj me ju, dhe këto janë momentet vështira të profesionit të. Letrën ti e ruaj? Unë e ruaj letrën, por a ishtë një person me probleme të rënda të shëndetit mendor, ka vrarë gruan e vetë edhe kunatën e vetë, i ka coptuar dhe i ka futur në frigorifer, është një gjarje makabër, unë e di nga psikologjia ligjore, që këta janë të papërgjeshëm, kështu që në këtë kuadër unë nuk e marrë seriozisht, por janë momentet vështira. Se marrë seriozisht sepse praktikisht ai është i dënuar. Ai është i dënuar, po edhe për shkak të faktit që këta persona i kryen këto veprime vetëm kur kanë mundësit i kryen. Ai ndodhet në vëshkim të rrept, kështu që është i burgosur, trajtohet në spitalin e burgut. Gjithsesi ti ke bërë një lloj denoncimi, ke lajmëruar? Unë ju thash që unë e kam bajtur e letër, e ndaj hera e parë, por që duha të regoj që profesioni jonë ka rrezik shmëri, për shkak sepse shumë herë çështje që ne trajtojmë për gjykata, pala kundërshtare nuk i konsideron si pjesë të profesionit tonë, po e merë si kur, do me thënë, problemi që ndronë në nivel personal. Faktikisht ne diskutojmë në problem ligjorë, në nivel ligjor të zgjidhjes. Gjithsesi, në këtë kuadër, si që ka dhe bota,
edhe avokatët në Shqipëri shumë shpejt do të kenë statusin e tyre për shkak të vështirësisë së profesionit. Që janë të vogla. Megjithatë, kjo të jep adrenalinë dhe varet shumë nga karakteri. Unë jam një karakter i tillë që sa herë që jam në rrezikshmëri kam një adrenalin për ta tejkaluar rrezikun. Dhe nuk kam frikë. Bukur, mirë. Do ta ndërpresim bisedën këtu, kemi pak publicitet, do të rikthehemi sërish me të ftuarit tan. Na kanë sjellë nga një objekt që përfaqëson profesorin e tyre, historinë e profesionit të tyre, se çfarë do të rrëfejmë pas pak për ne, do ta zbulojmë sapo të kthehemi nga publiciteti. Vim shpejt. Jemi kthyer në studio në këtë pjesë të dytë. Kemi dhe disa gjëra interesante, se cili prej të ftuarve ka sjell nga një objekt i cili përfaqëson profesionin e vet. Edhe shumë interesante dhe mënyra se si keni zgjedhur dhe çfarë keni zgjedhur. Kështu që me shumë kuriozitet do t'ju dëgjonim. Nga ta nisim? Ta nisim nga ditëmarri i pari, me që edhe bie më shumë në sy ai objekti? Kjo është një top futbolli, do thoja kjo është topi më i mirë, më i çmuar, do thonë është topi i Champions League-s. Po ta shohësh është i dizenjuar edhe me yje. Ky topi është komplet punim lëkure, edhe është shumë i veçantë. Është me një vit i caktuar apo domethënë jo, kur topi prodhon... Champions League, domethënë është një top që prodhohet vetëm për Champions League? Vetëm për Champions League, kompeticionin e Champions League-s, dhe do thoya që to janë topët më të shtrenjtë. Pra kush ka topin e më cilësor? Kush ka topin e Champions League-s, pak a shumë i bën golat vet. Pak a shumë është diçka e veçantë, diçka e veçantë. Kështu që e sot emisioni juaj Super, Regina. Super interesante. Nuk e dija që ishin topat e Champions League sepse, më të cilësorët. E solla sepse siç është topi, ashtu është edhe emisioni juaj, do thoja me yje. Do falenderoj. Uroj të bërë sa më shumë gola edhe pse ti je në pozicionin mbrojtës. Në fakt po ti të ndihmosh të bëjnë sulmuesit sepse goli bëhet gjithmonë në skuadër. Asnjëherë duket sikur i merr meritat vetëm ai në fund fare sulmuesi, po fakti që topi është aty në momentin e duhur, kur sulmuesi pa diskutim që ka një punë në grup edhe që sjell dhe fitoren. Kështu që shumë interesant edhe fakt i këndshëm. Adila ka një imazh të një balerine. Më kujton një balerinë në skenë me këto zipzat. Po, e di pse, për shembull tani që po e shikoj, kjo ka 5 pika dhe mendoj që ne balerinat kemi shumë gjëra që na përfaqësojnë, siç janë puantet, veshja, karriera, çmime, tituj, faqe, që kështu mendoj që një balerinë nuk është e le të themi që të përshkruhet vetëm me diçka. Vetëm ose ndoshta vetëm puantet, vetëm ajo veshja e bukur, neve kemi shumë gjëra, shumë aksesor që na bën një balerinë edhe ndoshta janë shumë komponent bashkë në një objekt të vetëm. Veshjet e tua të baletit, çfarë ruan në shtëpi, sepse duhet të kesh veshur shumë mendoj unë. Po, kostume baleti. Kam shumë gjëra në shtëpi, kam veshjen time të parë që kam qenë vogël, performancën time të parë që ka qenë vdekja e mjelmës kur kam qenë 5 vjeçë, të cilën ato e ruaj në një kornizë bashkë me pupat që kam veshur për herë të parë, getat dhe gjithë veshja, sepse atë veshjen ma ka pas qepur mami. Edhe është një gjë shumë e veçantë që unë e ruaj në shtëpinë time. Më pas kam veshjen e koncertit tim recital të parë, që e kam bërë me Angelën, dhe sërish, domethënë, ruaj gjërat më të veçanta të karrierës time. Dhe ruaj edhe dy simbolet e çmimeve të para që kam fituar si balerina më e mirë, ka qenë pjesa e kurorës së liçenit të mjelmave. Kam fituar edhe titullin edhe të baletit La Silfit. Janë disa gjëra që i kam shumë veçanta në Shumë bukur. Do doja t'i tregoje një herë tjetër ato. Do ta lëm në një program tjetër për këtë moment, sepse ato janë edhe një pjesë një koleksioni shumë të bukur që unë i kam vendosur në një kornizë. Janë gjëra shumë të veçanta që unë i ruaj me shumë nostalgji sepse janë pikat më të bukura të jetës time dhe do t'i mbaj mend gjatë. Ndërkohë ndër vite, ke një veshje të preferuar që të ka ndonjur më shumë që mund tjetë edhe pjesë e garderobës të teatrit të operës dhe baletit, do me thënë... është baleti Gizelle. Gizelle. Gizelle, sepse është shumë në natyrën time, është shumë në karakterin tim, është një ndër baletet që unë e kam vërtet... Dhe qëfar gjyre ka veshja jote? Bojqel. Bojqel, është fustani. Sepse është një fustan që vërtet më... Edhe si histori, edhe si natyrë baleti, është një balet që vërtet unë e kam dashuruar, edhe më pëlqen shumë, edhe vërtet për atë balet, është, si temi, është stili im. Është bukur. Margarita. Unë në fakt kam zgjedhur pelerinën, e cila se ne identifikohemi si togat e zeza, në thotë. Kur jeni në gjykatë, jeni të gjithë me këtë veshje. Është detyruar tashmë. Është simboli i... E, dhe ishte shumë bukur të shkruaj këtë veshje. Super. Pra, pelerina në vetvete ka simbolikën e drejtësisë, pra që
ta respektojmë drejtësinë, jo në faktin që sepse është ligji aty, po ta ndjejmë drejtësinë. Kjo është. E bën dhe më autoritar. Më autoritar dhe ka një simbolik. Por ajo që dua të them është që arsyeja që zgjodhe është se kjo është thjesht një pelerinë. Brenda kësaj pelerine ne jemi të gjithë njerëz. Pra, edhe kush jep drejtësi, drejtësia duhet të jetë humane, duhet të jetë për njerëzit. Prandaj kërkohet drejtësia. Përndryshe drejtësia nuk ka vlerë nëse është vetëm e shkruar. Pra, drejtësia buron nga shoqëria, ligji ka karakter shoqëror. Dhe unë kur heq pelerinën, jam një lloj si gjithë të tjerët, jam një nën, jam një grua, një qytetare. Mund të ulësh 2 minuta, të qëndrosh me pelerinën se dukesh bukur dhe është interesante. Jam kurioze të di, këto janë pelerina të gatshme që ju blinin momentin që bëni avokat apo e bëni me porosi, shikoni një model edhe shkoni e realizoni një sot. Ligjit që nga gjyqtarët, prokurorët dhe avokatët, të gjithë kanë pelerinat e tyre. Vetëm na dallon shiriti. Gjyqtari e ka në ngjyrë vishnje, në prokurori në ngjyrë tjetër, pak më të ndezur, se kjo ne kemi ngjyrë të verë. Shiriti që kemi në anën tjetër. Shiriti që kemi këtu. Vetëm kjo na dallon, ndërsa pelerinat. Këto konkretisht përgatiten nga dhoma kombëtare avokatis. E qartë. KLG-ja përgatit për gjyqtarët dhe KLP-ja përgatit për prokurorët. Pra funksioni aty shiriti që nga pikërisht për të identifikuar gjyqtarin, prokurorin dhe avokatin. Të gjithë sipas ligjit duhet të jemi në sallën e gjyqit korrekt. Për të treguar që ne respektojmë ligjin në radhë parë, ne pastaj qytetarët. Shumë bukur që ju shtuar pelerina, sepse vonë është shtuar, ëh? Vonë është shtuar dhe mendoj që i ka dhënë një solemnitet procesit gjyqësor. Edhe avokati, no? Sepse avokati dikur, me thënë të drejtën, ka pasur një pozicion pak të diskutushëm. Sa duke sigur se sa do që të flisë avokati, nuk e di se sa ndikonte në fakt në vendimet që merreshin. Ka qenë kjo opinion dikur? Shumë e drejtë, Rudina, vëzhgim shumë i drejtë. Me kalimin e viteve, po dhe me ndryshimet e reja ligjore, është rritur shumë roli i avokatis se buron nga fakti që qytetari duhet jetë objekti i drejtësisë. Pra, çdo gjë bëhet në favor të qytetarit dhe për qytetarin. Përndryshe, nuk kemi pse të kishim një sistem dhe një ngrehin kaq të madhe gjyqësore, sepse në vetvete shteti ka një makineri të tërë që mund ta mbrojë. Atëherë kush është ai? Është qytetari. Prandaj është rritur roli i avokatit përkundrejt qytetarit. Shumë bukur. Jam kurioze çfarë është kishë nga Sileda, në fakt është e kuftueshme nga forma. Rudin, unë mendova kur më than gocat, edhe thash të marr përparsen, me përparsen e bardhën me çfarë të gjithë. Po marr diçka që normalisht unë e prek çdo ditë me dorë. Që të ndaj ginekologun nga një kujt dakonshëm. Po. Kjo është gjëja që unë të paktën e kap me dorë, të paktën 20-30 herë në ditë dhe çdo gruaj i tregoj ku është problemi. Tani nuk do të tregoj këtu se ka shumë gjëra shumë. Është një fush po vete. Po. Pra ky është komplet rakt i riprodhues dhe unë duke mbajtur përball vetesime dhe kur kam përball pacientin, i them tani më ndihmë me vëmendje dhe po ta afrohesh këtu, ka shumë zhgëravina me strolaps. Sepse unë në çdo moment vendos strolapsin dhe them problemi jot është këtu. Dhe pak vendoset pika, problemi jot është këtu. Dhe ndërkaq ky mulazh i këtij organi riprodhues ka kaq vite që unë kam në punën time. Dhe nuk e di, pas disa vitesh do bëhet e zezë fare, kjo më duket nga pikat e strolapsit, se kshu ngjyrën e ka ndryshuar nga rozë bën ngjyrë. Është një punë i domosdoshëm dhe faktikisht pacienti të kuptoj çfarë ka. Është shumë e rëndësishme dhe unë e shoh impaktin që ka sqarimi me mulazhin përballë. Pra, momenti që u them që problemi është këtu, arrin të kuptoj sepse çfarë duhet të bëj dhe pse duhet ta bëj. Të themi një element që normalisht, për shembull, këtu janë tubat, këtu janë vezorët, kjo është mitra me qafën e mitrës. Dhe kur thoj pacientëve, shikon, ne dyshojmë se ti ke një barë jashtë mitre. Thot, po ku është bara? I them, po shiko është tub. Po ta abortojmë, doktoresha, ta heqim që mos ta lëmë të rritë. I them, po shiko është tubi, nuk e ke këtu. Do me thënë ti, duke ja treguar, ajo fillon të kuptoj që tubi dhe mitra janë dy gjyra pavarësisht nga njëra tjetra dhe është pjesë që normalisht mua më ndimon. Që kështu këto mulazhe shumë edhe pacientin, pacientin sigurisht, edhe ne që shpjegojmë se ndonjëherë ne dukemi të çuditshëm ku flasim me pacientin, dukemi sikur bëjmë shkencë, tjetri punë kokën dhe ti ka shumë mjek, edhe kemi dëgjuar edhe shumë rrëfime të qytetarëve kur flasin edhe ankohen nga njerëz që jo gjithmonë mjekët shpjegojnë problemin. Pra ata të tregojnë se çfarë duhet të bësh, si duhet të trajtohesh, si duhet të kurohesh etj etj. Është shumë e rëndësishme. Shumë e vështirë ta ndjekësh atë trajtimin me seriozitet edhe mos. Nëse ti s'e kuptuar se nga çfarë vuan dhe si zgjidhet ai problemi. Po, pacientët tani janë goxha të lehtëruar. Do të shumë të madh, kështu që i meriton duart rrugit e ginekologjisë. Faleminderit. Sepse jo të gjithë e kanë këtë, se imagjino që një proces i tillë ndodh me të gjithë pacientët çdo ditë. Prandaj thash që kush e di sa herë them të njëjta gjëra dhe më duket sikur po përsëris leksionin. Kjo është mitra, kjo është kjo, kjo është kjo. Megjithatë kur shoh që pacienti del
i mirë kuptuar, merë vetë çfarë ka ndodhur, dhe ndërkaq, kur vjen radhës tjetër, është pjesë shumë e bukur kjo rutinë, dhe themun, hë, çfarë problemi kishe radhën tjetër, ku i ke letrat, ose hynë në sistem të shofë të dhënat. Thot, doktoresha, ku i ka të mitrën të të them ku i kisha problemin, dhe veshë të rëllatë dhe bë... E ki vetës. Ka shumë e fukur. E kisha këtu, thot. Dhe shumë erë ndryshon pozicionin, nga ja të regojnë, ma të regojnë ajo mua. Shumë e fukur kjo kjo. Alfred, cilë është objekti që ke sirë ti? Unë dosha me respektu pak traditët, ka marrë me piru më bretë. Me piru. Shpreja në fakt është me lukë në brezë. Po, me lukë në brezë. Po, ka në shuar kodë pak më moderne. E para, ne ato zakonet dikur, po tani bëhet për humor, sa herë më martohen një qiftë, edhe kur shkohet me martnuse, gjithë kur janë ato kryshit, vjedhin ka i thike, ka i piru, se dun t'i gjajnë fmitur di nga... Nga baba, jo nga daje, të vëdo? A pëse këshu është rituaj? Po, nga të zakonet e vjetë, në bërë që si të rrugë. Si në rrugë dhe njërë si është? Si shte këtë? Se zakonisht, ku shkojnë krushit marrin nusën, po? E krushit vjedhen nga i thik, nga i piru, vjedhen nga i gjosh, e mos gjajnë smija nga daje, po të marrin nga tabani. Tani ka qenë tikur kjo, por sot është këthë një rrugë këshu gazmorë, dhe se kur më lidhësh, pasaj e thu zotit qështë. Samora. Pironi ytë. Vjedhje moderne. Se dinim të. Ne, një pirua për i duke, kemi gjithmonë në dore, për mbreza, për në përgjepa, sepse kur levitin për kushinë, për shefo, apo e kërkon? Po, shefo. E mërte, e mërte. Po, shefo, vjeni moment, nuk këtë voja së drekor, as darkosht e ke kryt një përqenjë dhe duja. Por, ama duhet të thënë që nga jo shpreja luga me lukë në brez, sepse dikur luga besojnë ka i qënë në elementi me përdorë shumë në kuzhinë, ndërko kotë ka ndryshuar dhe shpirunja i që përdorët më shumë, nuk është luga. Apo jo, pjesën më madhe, po thuaj se, është pirunja i që përdorët për të konsumuar ushqimin, është kështu? Unë e shefet e përdorim edhe si lukë edhe si pirunë. Sepse nuk mund përdorim i lukë të mërë shumë, edhe përdorim bishtë dhe... Mirë, do të ndërpresim sërish bisedën edhe pëse shumë e këndshme, por në pjesën e tretë ne kemi gjithmonë diçka për ti gostitur miqtan, kështu që do të zbulojmë pas pak se me çfarë do të bëjmë edhe gëzuar sot, kemi publicitet, kemi shpejt. Jemi kthyer dhe për t'i bërë të shtuna tona edhe më të shishme, gjithmonë bashkëpunëtorët tanë janë restorantet më të mira në Tiranë, siç është edhe Ecos Resort që ka ardhur sot në studio me ushqimet fantastike të përgatitura Ecas për ne, me shefin e kuzhinës Mirsad Tagani. Mirë se erdhe, Mirsad. Mirë se gjeta. Faleminderit. Edhe faleminderit për këto pjata kaq të shishme, kaq të bukura njëherë me ngjyrat mrekullueshme. Faleminderit. Tipike verore, po dhe që aroma që na vjen është shumë e mirë, shoqëruar gjithmonë me verë. Do tash janë të sapo përgatitura për miqtan sot në studio, kështu që falenderoj shumë edhe të lumtur. Faleminderit ju, ju bëft një. Çfarë ke realizuar sot? Atje sot kemi realizuar një sallatë oktapodit ftoft. Sallata ka në recetën e saj finok, ka një finok marinuar me cila lërët për janë 6 orë e marinuar me portokall, vaj ulliri dhe trumës. Fantastike! Ngjyrat këtu e verdha, e kuqja, e gjelbra, gjitha ngjyrat, i ke ruajtur shumë të bukura ngjyrat, nuk kanë humbur fare. Atje receta ka 250 gram oktapod, 100 gram finok, portokall 30 gram, qitro, mango bio, pomodorini, mix gjethësh dhe salsa agrodolce, 30 ml. Mjafton t'i përzijem këto përbërës? Shumë rëndësishme, ajo që është më rëndësishme të pjesa kësaj e marinimit të ashtë është pjesa e finokut e cila do për këtë rinë marinimin e saj. Ka më shumë shqie të pjesa agrodolqe si pjatë, është e freskët dhe është shumë e shishme. Bukur, pra kjo është salata me oktapot. Ndërkona ke si edhe një pjatë tjetër? Kemi si edhe një tartë e cila është me marmalatë fikut, ka dhe fikun e freskët sipër. Kjo doli jashtë recetët, jo asolla përqe. Super, kjo duket super. Është e freskët, shpesoj t'i pëlqej. Kjo tjetë edhe e letë kam përshkipje. Pa diskutim që po. Edhe që shkon shumë edhe stinës, pa tjetër. Shëgjëruar me verë të barë. Verë në barë, që verë që shkon shumë me pjesën oktapodit tash edhe me agrodolqe, është pjesë e frutave, ka aromë frutave shumë mirë. Shpresoj t'i pëlqej. Unë jam e sigur se edhe e rëndë tjetër që keni qënë, keni gatuar shumë qëtër. Recete letë, bërore, konsumushme, shumë e mjë. Falenderoj shumë mirë sa, falenderoj shumë edhe një Ecos Resort, i cili është tashmë një pik shumë frekuentuar gjatë sezonin të verës në periferit të Tiranës. Falenderoj dhe punë të mbarë. Falenderoj. Ne mund t'a bëjmë gëzuar edhe t'a provojmë. Ti provojmë, si sot kemi... Dy pjata, një antipaste dhe edhe mbëlsirën. Unë përkëshu vi për herë. Është qefë kur gatuajnë të tjerë për ty. A, fantastike. Se... E qoftë
qoftë se mund tjetë dhe i co buke djathë, tjeshtu e ta përgatisin tjere dhe ta shërben. Kur ta bujnë gati. Me ushqimin si keni mardhënjet? Kali të profesioni me ushqimin? Pa tjetër. Ju balerinat e keni qik problem këtë punë? Neve po, neve jemi shumë strikt, por kjo është një ndër recetat e mija të preferuara. Sot do të aprovojmë, do të aprovojmë sot, pa tjetër. Dhe vërtet shumë e ushqyshme, i ka të gjitha brënda. I themi në një pjatë, i merë të gjitha ato vitaminat, të gjitha gjyra, që kështu për mua është një ndër recetat e mija të preferuara. Ti ndërko, përsa për këtë dietës ushqimore, kujdesesh, pa tjetër. Apo sepse kam dëgjuar te balerin që thonë nuk se kam shumë problem ushqimi, sepse nga që lëviz gjithkohës edhe në aktivitet fizik gjithkohës, nuk më krijon probleme. Pa tjetër, që të kesh një trup perfekt, që të kesh një rendiment jashtëzakonisht të mirë në profesion, ushqimi është gjëja kryesore, sepse në fund të ditës neve jemi ato që ka ham, edhe që të kesh edhe një rezultat shumë të mirë, ushqimi është shumë i domosdoshëm. Nuk isha pas qef, kisha bëhe dhe unë sa ditë balerinën, por nuk e ditë. Ti zgjodhe të kundër të në komplet, mes ushqimit. Problemit e ushqimit nuk... Jo, ka po djo, shka që freskot. Jo, neve kemi e nejmë shumë strikt në të pjesë. Qa i mirë. Në vërtet, është neve jemi që ka ham, edhe kur më pysim pacientës, im dalin analizat, them, biokimia e trupit tënd reflekton komplet ato gjyra që ti normalisht ke konsumuar. Po, shumë e vërtet. Ajo shpreha që thoshte populli dikur, se duket pak si shumë jargon që par hagoja, tre komboja, ka qënë ka që bukur, e vërtetë. Po jo vetëm përsa i përket pame se jashtë. Jo, jo, në aspektit, shiko. Dhe aty duket, po në mëjë që një se mirë e arsueve pëse ne së muremi është dhe ushqimi nga puar. Nuk është puna, sepse ne në konceptin imash, temi thjesht, jeshë ndosh, je dobot. Imash, është pjesa, shkëllqimi lëkurës, forcimi flokut, thonjët, pra janë shumë element të cilët ne i marim shumë thjesht për element estetik, por ndërkaq ato flasin. Jo, dhe nga njërë, ju sugikojnë, ju sugikojnë me dhe kemi një komunikim. Me të dhe nga genetike, por nuk është vetëm kaq. Ne komunikojnë. Është tiri një jetesës. Ashush, ne komunikojnë me gjunë e trupit, pra normalisht ne shofim pacientin, edhe pa folur pacienti fare nga gjyra, nga kolori, nga sklerat, nga varja e palpebrave, pra janë shumë element që shofim nga thacira e lëkurës, nga thojnë të thyër, pra janë shumë element që duke si kur, bles do njerë unë, jam për pare të tavolina, bashkë ma të një trëntime që ka vaty, e shbisa që i ngushtit pacienti, dhe në njërë pacienta thotë, qërë kam do gjithë dhe vjetë në siklet, dhe si kur regulon do një bluzi duke si kur dohet, edhe mu, jo, po të shikoj thjeshtë, keqime, skeqime, është lëkura e thatë, është e idruar, pra, gjdo gjë, ti bërë një test, pra, është duke e parë sigurisht, dhe kjo reflektojt nga mirëqënja, pa varësi se njërës më të thonë, jemi mirë, mirëqënja përcaktojt tjeshtë nga... Edhe nga sili, edhe nga edukata që kemi në lidhe me të shqyërit mirë. Dhe në qofë se pacientët njërës do hanë në mënyrë të shëndechme, oktapodin, salat, urinat, gjërat jo hiperkalorike, jo shumë sheqerna, që më kam gjithmonë fiksim të them që sheqernit stop të lutem, sepse normalisht është problematik në zhvillimin e patologjive malinje. Sheqeri i bardhë dhe kafë. Zdole sheqeri, do gjërë, bëllë rudina, sigurisht që nuk rekomandohet. Dhe e reflekton dhe kur thonë pacientë dhe kërësha qarë do të bëjë, sepse unë nuk ha, por shiko si jam, them, duke është që nuk ha. Ta, shëndetit nuk vjen tonë. Edhe unë të pi dhe më bëhet shëndet, doktoresha, sepse ne nuk e lidhim, shiko, shëndeti dhe obeziteti për ne nuk është tjesht imazhi. Imazhi është problemi vetë pacienti, do t'jeti dobut i shëndosh. Ne e shofim në aspektin hormonal, sepse obeziteti reflekton absolutisht në disbalancën hormonale, në insulinorezistencën, e cila më brapa shoqërohet me riprodhimin, se ne këshu i kapim gjërat, gjërat janë zinxhir, dhe thot, dikush më thot një ditë, po qa thuaj, doktoresha, unë them, s'ngel me barë, ti më thuaj mua birë në peshë, e kupton, po vi, jo për dihet, po vi që t'ngel me barë, dhe them, e dashur, janë të gjitha të lidhura, sepse është pjesa që ti, në qofë se ke obezitetin, më bënde problematikat e tjera më ratë, edhe fillojnë pas temi bërde dietolog nga halli. Janë të lidhura, janë të lidhura të gjitha. Duhet një edukat. Ushqimi duhet një edukat. Doktoreshi, da, du të aprovosh ushqimi, se duke folur, a i që vletë shumë, pas ta ngell pa ngrën, unë duha të aprovosh dhe duha një përshtypje. Duha një përshtypje. Nga doktoreshi, da, pikrish për të pjatë që kemi sot, se është shumë e mirë. Ditëmarë më thuaj ti tani. Ti si futbolist që je, ju kam përshtypje që hani pa e sapë. Jo, atë më bet kisha. Si do duket? Perfekta. Perfekta, është fantastike. Në shumë e mirë. Atë më bet kisha më rëpar me Fredin, edhe paka shumë edhe Fredin thapë, qini më ushimin. Po edhe ne jemi shumë kujdese më ushimin, se të ka të bëjë shumë. Rrallë parë e jeri lushë nduar qepit mirë statit, se
Në thonë dhejnë e pasakon. Shë vërtet mirë. Falem dhejnë të konë profesor. Jasë shumë e mirë. Êshtë Shkodran. I lumë shëndur. Gjitha i banë. Do me thonë Shkodran, tana i banë. Tana i banë. Edhe, po bisedoja me Fredin, ne si sportista, po ashtu dhe balerinën, dhe toja dhejnë e di shumë mirë. Normalisht, si dhe mos në këtë stinën e verës, do t'jemi shumë probleme, do t'konsumojmë jasë zëgunisht shumë perime dhe fruta. Do të resha ta diçka bukë më për para, të eliminojmë sheqernat. Sheqernat dhe thoja janë armiku kryesor i trupit, dhe kjo pjata pasaj pak a shumë është... Kjo i përmbush. Një pjatë perfekte. Kjo i përmbush, sepse është perfekte. Sepse është tamam, po, si për sportisat, po ashtu dhe për njerëzit që nuk merën me aktivitet. Është një pjatë me kalorit jo shumë të mlaje, po që është perfekte për mu. E vërtet, Margarita, ti si ke marrë dhe me ushqimin? Unë e kam të mira marrë dhe me ushqimin. Avokatët të përgjithësi, si ka marrë dhe me ushqimin? Avokatët? Ne shpesh në avokatët për të përligjur faktin që hamë shumë, themi, e kemi punën me stres, për ndaj hamë shumë. Sepse ne përshka këtë profesionit duham të justifikojmë gjdo gjëtë, a kemi regull me një gjëtë. I bje si edhe guzhinjere, për asim diçka më mune. Në fakt, mua më përqen të gatuaj në familje dhe unë e konsideroj si relax gatim. Ashtë e vërtet. Faktikisht mua më relaxon shumë. Problemi që kam është që nuk kam shpesh kohë të mjaftueshme, por kur kam kohë më përqen shumë të gatuaj, unë nuk jam bëj gjëra të thjeshta, por e pëlqej gatimin. Gjëja jam e bukur që thotë, sepse kur kam kohë i dedikohem ushqimit. Pra, i dedikoj gjithë mundësinë e mundur, dhe realisht ushqimi është nga ato produkte që kërkon kohën, kërkon dedikimin e vet. Është antistres, ka qenë bërë një pyetje, nuk e di më emrin e tij, isha i ftuar dhe më bëi pyetje. Kur je i stresuar, ç'bë? Futem kuzhinë dhe gatuaj. Ah, pjesa tjetër, ha, kur je i stresuar, kur se ti pak të ngatuan. Jo, është realisht pjesa më e madhe. Jo, është për të ngrënë kur je i stresuar. Realisht jam duke gatuar ndonjëherë dhe jam duke menduar gjëra ligjore, zgjidhje të ndonjë kazusi ligjor që s'ka mundur më zhdukur i ndërlikuar, dhe kur jam duke gatuar e shof që kam një relax total edhe filloj edhe... Do t'hapi pusht për gjithë avokatët. Shumë interesante ideja, dhe le ta bëjmë një gëzuar ne, sepse në fakt më lajmëroj që pe në fund fare do vazhdojmë të shkrim të ushqimin e mirë. Nga Eko Resort sot, ju falenderoj shumë të gjithë me që ishit kështë e biset shumë e këndshme, realisht. Falemderit, do shihemi sërish të program. Falemderit që ishtë me ne, falemderit që në ndonë që do të dashu me një shemi të hëna, galoshim mirë. Thank you.